O Zot i madh, sa të ngathët që jeni. Keni shtuar vërtet shumë kile këto kohët e fundit. Shtëpia përfundoi! Wow! Mbreti Kai, ti di të bësh gjithçka. Bo, bo, më beso nuk e bëra me dashje, mbreti Kai, më vjen keq. Nuk kam më forca për ta ndërtuar përsëri. Po mbreti Kai, më mirë që shtëpia u shemb përdhe. Nuk kisha në mendje të qëndroja këtu as dhe për një sekondë. Më mirë të shkojmë diku tjetër, si thua? Po, e gjeta! Ku janë luftëtarët e botës së përtejme? Çfarë? Luftëtarët e botës së përtejme, the? Hmm. Po pse bëhesh i keq, xhanëm? A nuk më premtove se do të më dërgoje tek luftëtarët e botës së përtejme? Tani është koha që ti të mbash premtimin. Ha, ku janë? Po, po, unë e di se ku janë, Goku. Ëh, por puna është se Forca, shkojmë tani. Unë dua të njihem me ta. Dhe kështu, Goku dhe mbreti Kai marshuan për në kërkim të luftëtarëve të parajsës. Me kë do të njihet Goku në botën e nëndheshme? Këtë do ta zbuloni së shpejti.